Ftytajte jeta në Kosovë transmiton emision në të cilin lideri Lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurti, përballet me përfaqësues të mediave dhe gazetarë. Çka ndodhi në prapaskenë me 25 qershor në parlament, kur po ratifikohej marrëveshja Prishtinë-Beograd? Unë nuk e kam prej kryetarin në kuvendit, unë e kam marrë mikrofonin, ai i ka kapur duart e mia dhe tërkohën i kam thënë, kryetar nuk bën votu. A mendon ndryshimin e konceptit veprimit? A, ne... Se kështu, bune, rezultatet nuk po të regojnë që ka sukses në pengimin e proceseve. Pse po i shfrytëzoni këtu? Pse s'pi dorëzoni dhe me thonë kuvendi është me vota të vjedhme dhe unë nuk du me vazhdu me punu si lëvizin këtë kuvend? Ose edhe ne jemi arë me vota të vjedhme? Kjo është dëshira më e madhe e partisë në pushtet. Çka mendon Albin Kurti për bartjen e shamis në institucione arsimore? Ata që vendosin me bartë shamin, na nuk ja undalojnë. Dhe nëse e kanë shamin, du të kenë fytyrën, vesh pak të ambaroj, du të kenë fytyrën e zbuluar. Dhe ka gjithfarë lloj shamive. Për neve, duke qenë se e kemi kumbin qëllim, vetëm në moment... Kalëm rubikonin, ti mos më shminon njës, da dëmë shamia, dëmë feresh, da dëmë mërë drejtë e tina. Jeta në Kosovë, të tajte, transmitohet nga ora 21:45 minuta.